Ju lutem mos harroni të bëni subscribe thashë themet e VIP-ave. Luizi mohoi si shok pas daljes nga Big Brother VIP, flet Mario. Ai më kontaktoi pari, ja çfarë më tha. Së fundmi në emisionin Glamour Zone në Ora News, i ftuar ka qenë Mario Deda, vëllai aktorit të humorit Julian Deda, i cili aktualisht është pjesë e Big Brother VIP 3. Mario ka sqaruar për herë të parë dhe marrëdhënien e tij me këngëtarin Luizi. Gjatë qëndrimit në Big Brother 2, Mario Deda e ka mbështetur Luizin, duke u shprehur se ata janë miq që nga fëmijëria, ndërsa menjëherë pas daljes Luizi mohoi të kishte miqësi mes tyre. I pyetur nga moderatorja Ester Bylyku nëse e ka sqaruar këtë mosmarrveshje me njëri tjetrin, Mario u shpreh se mes tyre nuk ka pasur kontakt, që i ka çuar gjërat në sqarim. Ai tha se e mirë kupton pjesën që Luizi pas daljes ka marrë një brumë informacionesh dhe i duhet koha ti për t'i procesuar. Megjithatë, mes tyre ka pasur një kontakt njerëzor dhe duket se ka qenë Luizi ai që ka kontaktuar. Mund të them që ndonjëherë kemi patur kontakt për aq sa na lidh ana njerëzore për ngushëllimin e babit. Luizi është treguar i rregullt sepse s'mund t'ia hedh poshtë gjithë këtë, u shprehën të tjera Mario Deda.